I know what Mr. Trump is. He is a racist. He is a con man. And he is a cheat. Ai është racist, është manipulator, është mashtrues. Zoti Cohen tha se Donald Trump i kishte njohuri, drejtoi dhe gënjeu rreth negociatave që kompania e tij pati gjatë fushatës presidenciale të vitit 2016 për të ndërtuar një kull Trump në Moskë. He was a presidential candidate who knew that Roger Stone was talking with Julian Assange. Cohen tha se Zoti Trump e dinte se këshilltari i tij fushatës, Roger Stone, ishte në kontakt me kreun e WikiLeaks Julian Assange rreth publikimit të emailave që të dëmtonin rivalen Hillary Clinton. Në korrik të vitit 2016, disa ditë përpara konventës së demokratëve u ndodha në zyrën e Zotit Trump kur sekretari i tij njoftoi se në telefon ishte Roger Stone. Zoti Trump e vuri bisedën në autoparlant. Stone i tha Zoti Trump se sapo kishte përfunduar një telefonat me Julian Assange-in dhe se Zoti Assange i kishte thënë se brenda pak ditësh do të dilte një sasi e madhe emailash që do të dëmtonin fushatën e Hillary Clintonit. Cohen tha më tej se Zoti Trump kur nuk e priste të fitonte zgjedhjet presidenciale dhe shikte kandidaturën e tij si një mundësi marketingu. Të jemi të qartë, Zoti Trump kishte dieni dhe drejtoi negociatat për kullën Trump në Moskë gjatë gjithë fushatës dhe gënjeu për këtë. Ai gënjeu sepse kur nuk priste të fitonte zgjedhjet. Ai gjithashtu gënjeu sepse shpresonte të fitonte qindra miliona dollar me projektin e pasurive të patundshme në Moskë, tha Zoti Cohen. Zoti Cohen pohoi se nuk ekzistojnë prova të drejtpërdrejta për një marrëveshje të fshehtë ndërmjet fushatës Trump dhe Rusisë. Por tha se për këtë ka dyshimet e tij. Ai citoi si dëshmi të mundshme një bisedë me Zotin Trump dhe djalin e tij Donald Trump Jr., ku tha se ishte vet i pranishëm. Sipas tij, tema ishte një takim që do të zhvillohej në kullën Trump, ku përfshiheshin Donald Trump Jr., dhëndri i presidentit Jared Kushner, menaxheri i fushatës Trump, Paul Manafort dhe një avokate ruse që kishte lidhje me qeverinë e Rusisë. President Trump personally signed from his personal bank. Michael Cohen tha se ishte rimbursuar nga Donald Trumpi për pagesat që Cohen bëri për të mbrajtur të heshtura dy gra, yllin pornografik Stormy Daniel dhe modelin e Playboy Karen McDougal, të cilat pretendonin se kishin patur marrëdhënie seksuale me Zotin Trump. Cohen tha se Donald Trump personalisht nënshkroi 11 çeqe nga llogaria e tij personale, ndërkohë që ishte president, dhe se i ka dhënë komisionit një kopje të tyre. Zoti Cohen do të dëshmoj edhe nesër me dyert të mbyllura. Ai është shpallur fajtor për 8 akuza penale duke përfshirë shkreli të ligjit për financimin e fushatave lidhur me pagesat për dy të dashurat e dyshurat e Zotit Trump. Ai është ende i lirë derisa të filloj dënimin 3 vjeçar me burg në muajin maj. Si pjesë e marveshjes e ti për pranimin e fajsisë, Zoti Cohen vazhdon të bashkëpunoj me prokurorët federal të New Yorkut, të cilët po hetojnë rreth interesave të biznesit të Zotit Trump, si dhe për miliona dollar donacione në favor të komisionit të inaugurimit presidencial.